Plazhi dhe kalesat e pamonitoruara hekurudhore janë një problem I vjetër I Durrësit, zgjidhja e të cilit nuk duket gjikundi. Vetëm njëra është kalese ligjshme dhe ruajtur në zonën e plazhit, teksa 8 të tjera nga sektori Hekurudha e deri në Golem nuk mbikëqyren nga askush. Të kërcënuar janë jo vetëm komuniteti I zonës së plazhit, por edhe turistët, të cilët nuk mund ta imagjinojnë dot që në mes të Durrësit treni të kalojë pa u ruajtur nga askush. Trena këtu në kodër 10 ka pas kalu 500 ka qenë në ure, ka qenë tabela, kujdes, tren, zone parruajtë nga treni. Edhe I shoferi që ditë, po dhe ajë tjetë I se dinë, e ka morë patenda, I thotë kalojë, në thotë, heni bjerë, së që kanë masinisët. Ka rasë aksidentës? Ka pasë edhe ka. Herë, masinisët sot janë herojtë e komi du. Sa të rezikur e banorët e plazhit? Shumë të rrezikur, tash e rrezikom. Do të jetë edhe qytetarët kujdesshëm për kur kalojnë këtu. Kjo kalesë nuk ruhet nga askush, nuk ka roje këtu apo jo? Jo, as pak. Nuk ka as bllokim për kalimtar, për makinat. Ti kur kalon me biçikletë, sa kujdesesh për të parë nëse po kalon treni apo jo? Kujdesem kur kalon treni. Ndalon biçikletën? Po. Kontrolloj nëse vjen treni. Po natën? Natën? Apo nga zhurma? Nga zhurma, drita. Ky problem, ndonëse I trashëguar në dekada, u bë akoma më I mpret në periudhën e dyndjeve informale, ku banorët kërkuan shtigje të reja për të rënë shkurt rrugëve që të çonin në aksin kryesor.